Ju kam kontaktuar për të bërë një ankesë publike në lidhje me një problematikë fatkeqësisht përsëritur në rastin tim në lidhje me fondet e tërmetit, pra bonusin prej 20.000 lekë shtereash që na është dhënë prej gati 2 vitesh nga qeveria. Edhe pak ditë do të bëhen 4 vite që nga tërmeti tragjik i 26 nëntorit 2019, tekse denoncimet për mosmarrjen e bonusit të qirasë dhe mos fillimin e punimeve për ndërtimin e pallateve të prekura nga tërmeti janë të vazhdueshme. Për jo që një qytetare banore në lagje numër 5 në Durrës, thotë që banesa i është prekur nga tërmeti, teksa shpresë se ka 6 muaj që nuk merë bonusin e qyras. Konkretisht u bë 6 muaj, më shumë se 6 muaj, me thënë të drejtën që unë nuk e marrë këtë bonus, më pra më është ndërprerë në llogarinë bankare. Si që thashtë në më parë, kam pas një problem të tillë, pra është e përsëritur, ku për para disa muajve përsëri, për 6 muaj rresht mund ndërprerë këtë bonus. Bëra një ankesë në zyrat përgjegjëse të bashkisë, u zgjat si problematik, pra nuk mu dha zgjidhje më njëherë. Kontaktova me bashkin Durrës. Në bashkin Durrës, po. Bëra një ankesë në portalin e bashkëverisjes, asokohë, dhe mu kthye përgjigje shumë shpejt dhe bonusi filloi të më jepi sërish. Por siç e thash, në qershor, pra prill dhe qershor e tutje e këtij viti, bonusi është ndërprerë. Gjithashtu jam munduar të kontaktoj edhe me disa zyra në kryeministri dhe më kanë thënë që pra çështja është duke u shqyrtuar, më kanë dhënë një afat prej disa ditësh deri në një javë. Nuk kam asnjë përgjigje. Pra nuk e marr asnjë lloj përgjigje. Asnjë përgjigje. Kësa radhe nuk kam marrë asnjë përgjigje. Tash këtë i bën thirrje, cili institucion? I bëj thirrje institucionit përgjigjëse që të paktën të japin zgjidhje kësaj situate. Dhe sigurisht kërkoj që të marrë bonusin e qirasë siç e kam marrë dhe siç na takon, besoj ta marrim derisa pra shtëpia të rindërtohet. Pra nuk është marrë asnjë masë për pjesën e rindërtimit të shtëpive. Nuk është bërë asgjë. Pra, në lidhje me rindërtimin e pallatit, fondi ka kaluar dhe pallati është në rikonstruktim e sipër, por vazhdon të jetë ende i pabanueshëm. Gjatë kësaj kohe, çfarë bën? Do të thonë, unë jetoj në një shtëpi me qiratën të rënë.